Kështu që unë besoj shumë që gjeneratat të cilat do të vinë, në base duke e theksuar dhe më shumë edukimin mjedisor, ka gjasa që ajo se si ne qëndrojmë e mjedisin të përmirsohet. Mirë po, ka ende shumë punë. Faleminderit shumë. Emine, opinioni jytë përsa i takon çështjes qasjes që kemi ne ndaj mjedisit? Unë ka një kohë gjatë, dhe më thanë që merem edhe me koreografi sfilatave të modës edhe kështu, po du me ndërlidh pak me artistikën. Meshkujt, zakonisht për t'joshur një femër, përdorin lullet. Atëherë, kish me qenë mirë që vendin e lulleve ta mbajnë më pastër, si sa një buqet. Dhe gjithashtu edhe femrat janë, si me thanë, e marrin primare shumë dukjen e vetë, ndoshta pjesën e fytyrës sidomos, që duken të bukura si kur lullet që ta joshin një mashkull. Atëherë dhe ato duhet t'jenë, do me thanë, shumë matë edukume edhe matë pasër ta që mjedisin, do me thanë, ta mbajnë pasër. Është tjetra, edukimi të këfëmit, që të edukohet një fëmi të mbajnë shtëpin ose dhomen e ti pasër, mendoj që një prind duhet ta marë përdore atë fëmi, ta qetë në natyrë ose ku do në rrugë, të mësoj pasërti nga rruga. Momentin që ne e dim kur duhet të mbajmë pa tjetër një diçka të hujën ose tjashtme pastër, atëherë nuk kemi nevojë më u eduku se si të mbajmë pastër shtëpinë, do me thonë se e marim edukatën që nga rruga e qojmë edhe në shtëpi. E jo nga shtëpia të marim të qojmë në rrugë. Besoj që kjo kishme qenë ma e edukim ma cilësor. Profesor Alban, edhe ju jeni ekolog.